Faleminderit. Zotri Izet, Izet Mexhiti, Mikuni, që organizove këtë eveniment për nder të humbjes të madhe të shpirtit tim, të gjysmës të shpirtit tim, Shpatit. Ndoshta do thoni, po pse nuk jam në gjendje të flas sot. Unë 22 vjet kam ligjëruar. Por sot ndjej një emocion që kurrë në jetë nuk e kam ndier. Dhe e dinë gjitha nanat të cilat e kanë humbë fëmijën e vet. Por në një aspekt tjetër, jam shumë e krenare dhe e lumtur, siç thanë të gjithë dhe punëtoria, që pata lindur, paskam lindur një djalë, jo vetëm i imi. Shpati paska qenë djali i të gjithëve, i të gjithë juve. Ju e paskeni dashtë Shpatin të gjithë dhe unë nuk e kam ditë se e paskeni dashtur kaq shumë. Ju falemnderoj të gjithëve. Le të prehet në paqe, le të jetë i qetë atje, pasi vitin e fundit nuk ka qenë i qetë. Dhe kjo ka qenë një parandjenjë e gjithë neve që jemi shqetësuar si familje. Dhe e lus Zotin me lutjet e mia më të fuqishme që të m'i ruaj fëmijët tjerë pasi unë kam edhe dritat e tjera të syve, Albinin, Jehonën, Niprit, Roelin, Selvien dhe të gjithë mi mbesat dhe niprit të cilët do të më mbajnë të gjallë në jetë, ta vazhdoj jetën, nëse kam jetë më tutje. Faleminderit shumë. Le të prehet në paqe dhe në parajsë, në lulen e xhenetit. Faleminderit.